Lexova me abi deklaratën se 55% e shqiptarëve nuk e mbyllin dot muajin. Do të ishte mirë të dinim se nga cili burim del kjo shifër, sepse as Instat, as Banka e Shqipërisë, as Banka Botërore nuk kanë publikuar ndonjëherë në një të dhënë të tillë. Ndoshta, bëhet fjalë për ndonjë departament imagjinar statistikor të opozitës, që punon me ndjesi e jo me shifra. Kur flasim për koston e jetesës, faktet janë të qarta. Pagat janë rritur si asnjëherë më parë. Paga minimale është dyfishuar në më pak se 5 vite. Konsumi dhe kursimet janë në rritje. Po, çmimet janë rritur, por pagat janë rritur me një ritëm më të shpejtë se sa ato. Edhe sipas Bankës së Shqipërisë, vendi ynë ka pasur inflacionin më të ulët në rajon gjatë 2 viteve të fundit. Ndërkohë, arsimi publik është falas, librat për ciklin bazë subvencionohen nga shteti, energjia elektrike për familjet nuk është rritur, përkundrazi është ulur, dhe transporti publik ka mbetur pothuajse i pandryshuar. Sa për taksat e reja dhe politikat e gabuara, faktet flasin vetë. Biznesi vogël ka taks zero. Vetëm 27% e bizneseve janë subjekte të VSH-s, ndërsa 90% e tyre përfitojnë nga përjashtimi mbi tatimit me fitimin. Politik që përfaqëson 17 miliard lekë në vit të mbajtura në xhepat e sipërmarrësve të vegjël. Edhe individët me të ardhurat deri në 50.000 lekë në muaj nuk tatohen fare. Këto janë politika që sjellin ndihmë reale, jo fjalë. Ne e dimë që jeta nuk është e lehtë për të gjithë. Prandaj, do të vazhdojmë të rrisim pagën minimale dhe mesatare, duke ndjekur parimin tonë të drejtë. Ata që fitojnë më pak, paguajnë më pak. Nuk pretendojmë se diçka është perfekte, por kemi vullnetin dhe përkushtimin dhe përgjegjësinë për ta bërë më mirë, hap pas hapi. Ekonomia flet me fakte dhe rezultate.